Aujourd'hui, on va voir l'unité 7, planète en danger. On va voir le thème kelto, aussi le verbe impersonal e la negation avec në plus. Do të shikojmë sot kapitulli 7, dy tema që do të shikojmë janë çfarë kohe dhe le verb foljet pavetore dhe formën negative të fjalisë të ndërtuar me në plus. Mais qu'est-ce qu'on va apprendre pendant le chapitre? Po çfarë do mësojmë gjatë kapitullit? On va parler de temps qu'il fait, do mësojmë të flasim për kohën, për klimën, parler de la protection de l'environnement, për mbrojtjen e mjedisit, exprimer la nécessité et l'obligation të shprehim nevojën dhe detyrimet. Aussi, on va voir les constructions personnelles, do të shikojmë foljet pavetore, la négation avec ne plus, forme négative me ne plus. Aussi, le verbe devoir plus un verbe à l'infinitif, foljen devoir me një folje të ndjekur ka një folje e pashtjelluar për të dhënë kështu një këshill. E aussi, les pronoms COD dhe trajtat të cilat do të zëvendësojnë një kundrinor të drejtë. On va premièrement voir le premier thème, shikojmë temën e parë, quel temps. Vous allez écouter le dialogue, do të dëgjoni dialogun, et après vous allez remplir les exercices à la page 66 à la page 67. Pra pasi të keni dëgjuar dialogun, do të plotësoni dhe ushtrimet në libër në faqet 66 dhe 67. Unité 7. Planète en danger. Quel temps? Dialogue. L'orage arrive, entrons vite. Oh là là, on est tout mouillé avec cette pluie. Bonjour, nous sommes de la MJ, c'est pour la visite. Ah, bonjour, bienvenue. Oh, je déteste quand il pleut. Moi, je suis comme Maya. Je préfère le soleil et la chaleur. Oui, mais s'il fait toujours beau et chaud, ce n'est pas bon pour la planète. Ah oui, la planète se réchauffe, c'est ça? Oui. Et à votre avis, quels problèmes peuvent apparaître? Par exemple, s'il ne neige pas assez en montagne, on ne va bientôt plus pouvoir faire du ski. Oui, ça c'est une chose. Mais surtout, si la neige fond, les océans vont monter et des pays peuvent disparaître sous l'eau. Et qu'est-ce qu'on peut faire contre ça? Il faut limiter la pollution et respecter la nature. Et par exemple, il ne faut pas jeter de papier par terre, n'est-ce pas Rémi? Oh, pardon. Et ici, vous avez le mot nouveau du dialogue, tout keni fjalë të reja të dialogut. Et maintenant, on va voir les expressions. Quelle expression peut-on utiliser pour décrire le temps? Çfarë shprehje mund të përdorim ne për të përshkruar motin? La question qui se pose pour savoir quel temps fait, c'est pyetja që bëhet për të ditur se si është koha është. Quel temps fait? Si është koha? Quel temps fait-il? Si është koha? Si që shikoni, është një pyetje formale, pyetja që ne sapo kemi mësuar, ku përemri vendoset pas foljes. Alors, on va voir les expressions. Il fait mauvaise, është kohë e keqe. Il fait beau, është kohë e bukur. Il fait froid, është ftohtë. Il fait frais, është freskët. Il fait chaud, është nxehtë. Il grêle, bie breshër. Il pleut, bie shi. Il neige, bie dëbor. Il y a du brouillard, ka mjerkull. Il y a de l'orage, ka shkreptima pra një stuhi dhe e shoqëruar me shkreptime. Il y a une tempête, është përsëri stuhi e cila ka erë, shi dhe shkreptima e shoqëruar. Il y a des nuages, është moti kur është me re. Il y a du soleil, diell. Il y a du vent, është erë. La météo. D'autres expressions pour décrire la météo. Il y a disa shprehje të tjera për të përshkruar motin. Il y a une éclaircie kur moti është me re dhe me diell. Il y a un arc-en-ciel kur në qiell ka dalë një ylber. Aussi on peut dire il y a des éclairs, ka shkreptima, ou il y a du tonnerre, shkreptima. Il y a de la pluie, ka shira, ou il y a une averse, është përsëri përshira, por që janë më të dëndur. Et maintenant, on va voir les verbes impersonnels. Tani do të shikojmë foljet pavetore. Les verbes personnels sont une catégorie de verbes bien particulière. On ne peut pas changer de personne. Këto janë një kategori folje shumë të veçanta, pasi ne nuk mund të ndryshojmë veten. Ato zgjedhohen vetëm në veten e tretë, numër 1 është gjenia maskullore. Dhe për emri il nuk përfaqëson as edhe një
gjë, pra nuk përfaqëson asnjë person, asnjë kafshë dhe asnjë send apo objekt. Kështu që ajo nuk mund të zëvendësohet asnjëherë me një emër, pra do të qëndroj në këtë konstruksion. Pra siç kemi këto shembuj këtu, il pleut, il neige, il vente, il grêle, il fait du soleil, il fait froid, il fait chaud. D'accord? On peut dire aussi que ce verbe se conjugue dans tous les temps et les modes, që këto folje zgjedhohen në të gjitha kohët dhe në të gjitha mënyrat, përveç mënyrës imperativ, mënyrës urdhërore. Kemi dhe foljen il faut, e cila në shqiptar kthehet duhet, e cila do të përdoret për të dhënë një këshill. Il faut protéger la nature, duhet ta mbrojmë natyrën. Donc, on va les voir des constructions dans les exercices, do të shikojmë dhe të përdorura në ushtrime. Et maintenant, on va voir encore une fois la négation avec ne plus. Do të shikojmë edhe një herë forma negative me ne plus. Kemi thënë që me ne plus do të përkthehet në shqip jo më. Duke thënë jo më, ne kemi idenë që kjo gjë të cilën ne po themi ka mbaruar, ka përfunduar. Shikojmë dy shembuj. Il fait chaud aujourd'hui, je ne veux pas travailler. Është kohë e nxehtë sot, nuk dua të punoj. Pra, sot nuk dua të punoj. Où est le gâteau? Ku është ëmbëlsira? Il n'y a plus de gâteau, nuk ka më ëmbëlsirë, pra ka përfunduar për nuk ka më. Si ndërtohet? Strukturën e kemi njësoj si në pa dhe në plus. Pra, në vendoset përpara foljes, pa pas foljes dhe plus e njëjta gjë pas foljes. Siç e shikoni, e keni në të dyja fjalit të vendosur dhe me të kuqe për të dalluar më mirë. Vous allez voir les exercices dans le livre, do të shikoni ushtrimet në libër pour que vous les fixez de plus. Bon, alors on a terminé pour aujourd'hui. Merci et au revoir.